logjika kush është? Logjika është që kush do guxoj të ketë mendim të pavarur, aktivitet të pavarur, të jetë si profesionist i lirë, kundër diktaturës të rilindjes, mund të përfundoj dhe kokën të qarë. Dhe ky nuk është rasti i vetëm, sepse vërtet më çështje pronash. Po pse zgoditën një nga këta avokatët që mbronë Edi Ramën për çështje pronash? Godasin një nga këta mo avokat e rilindjes, nuk ka goditur krimi asnjëri të rilindjes deri më sot. Ka goditur liderin e opozitës mes mitingut vet, po pra, ka goditur funksionar të pushtetit një çmendur, del në rrugë ta godas? Nuk del pra. Pse s'del nga pushteti? Nuk del. Ma. Se goditën Sali Berishën, një çmendur doli në rrugë dhe goditi Berishën. Po në një nga këta që qiten nga shtëpia, mund të jetë fikse, që i merret shtëpia i shëmbë. Mund të jetë fikse siç e tregon policia dhe thjesht një krim për çështje prone. Por edhe po që krim për çështje prone, unë besoj, prandaj u drejtova Tanit, këta që njohin më mirë detajet, kush niset për një krim për çështje prone, nuk e bën kaq hapur sikur do tregoj Evram ne, pa maska mes kamerave. Ikim këti moment i kalem të pjesë të dytë të unë, kur të mbarojmë, mua, kjo version, nuk do t'ju të regoj një moment që më ka ndodhur mua, një gjitur me kryeministrin, pas i ka nga i ndrek, ty zëjamin të kam të regurëm duket, erdi njëri me bishket, po unë do t'ju të regoj ju, sepse duket si, sikur personalizohet pas taj, por nuk besoj që ma ka bërë Edi Rama që isha t'ju afrë, se kryeministria isha afrë. Do t'ju të regoj kërë mbarojmë, nuk është e rëndësishme në këtë plan. Me gjitha të, kalojmë të i pjesë që është... Jo, në të linjë, se shëtë një të këtë bëraj, mu të këtë nëzitur e. Po jo, po pra... A i sigurisht... A i mund... Edhe, a i ka kryuar... Edi duhet ishte i qmendur. Asu nuk e besoj se Edi Rama njetë në vetë, as ka njohur në i kriminel, as ka shkëmbyer mesazhe me nëj kriminal. Por ashtu ka njohurë, as ka shkëmbyer vota, as ka futur në parlament kriminal. Jo, me disa qesharake më duket. Edi Rama një vetëm artist dhe fitor. Te Edi Rama. Shumë. Ashtu ka vajtur deri në Netflix ai. Un kam një problem shumë të madh me këtë gjë. Sepse ka lënë gjëra për Edi Rama. Jo, e di kush problemi. Problemi i gjërave qesharake, e themi edhe këtë më qesharake. Problemi më. Them drejtën, ha? Me lehtë. Them drejtën nuk e besoj. A mund të ti thua ti? Shiko, Edi Rama të ketë. Jo, më un po them. Dashur të vras Sokol mëngjesin. Jo, un po them vetëm ka. Bot. Nuk e besoj. Mund të thënë diçka? Jo, edhe ata që vriten në Turqi nuk i vret gjithë Erdogani. I vret pushteti Erdogan. Po. Por edhe me le, a mund të them diçka? Po, kam një problem. Po, dakor, dakor, po shikoj ka një problem. Shoqëria shqiptare le marrim që Edi Rama është kriminal dhe i bën gjithë këto gjëra. Po bie dakord me ty. Por nëse kjo është e vërtetë, nuk është i vetmi kriminal dhe i vetmi njeri që bën gjëra të këqija në Shqipëri. Kemi edhe shumë kriminal të tjerë. Dhe kemi arritur tani një pikë kur dhuna, agresiviteti, polarizimi i shoqërisë po arrin nivele shumë të larta. Dhe problemi më është i tillë, nëse ne çdo lloj ngjarje, e cila është dukuri shoqërore, për cilën kanë përgjegjësi shumë të tjerë dhe shoqëria gjithë tjerë, ja veshim gjitha politikës, ne nuk analizojmë dhe nuk kuptojmë problemet e shoqërisë. Prit pra një sekond. Mbarohet. Pra nëse ne kemi problem, nëse ne kemi problem me drogën dhe themi ka fajin Edi Rama për drogën dhe nuk e ke mënyra si edukon ti fëmijën, nuk e kanë siguria në shkolla, nuk e ka komuniteti, nuk e ka mësuesi, po e ka gjithë Edi Rama, ne thjesht nuk po bëjmë gjë tjetër, vetëm po e bëjmë problemet tona po i fshehim dhe po e bëjmë pa besueshme, se çfarë bën Rama dhe çfarë shfryzon Rama me mjeshtëri. Rama, rastet kur akuzohet dhe vërtetohet që është akuzuar pa të drejtë, i shfrytëzon shumë mirë për të marrë këtë rast dhe për të thënë që edhe gjërat që janë vërteta kundër tij, thotë, shikoni çfarë bën këta, e shikoni kush janë këta. Prandaj them unë që pjekuria e opozitës dhe jona duhet të jetë, le të mbajmë pak frymën një 2-3 ditë dhe pastaj të dalim dhe nëse ka një tregusi më i vogël që vërtet janë këto skenar, pra ti mbaj në mendjen tonë këto skenar për momentin, le të bëjmë presion policisë dhe prokurisë, bëj dhe pastaj ti bie me Edi Ramës. Por le të ngelemi këtu. Sepse unë po them është një problem i jashtëzakonshëm që mos zbatohet kontrata, që një palë kontratës së vetë rrahi avokatin. Jo, se ti këtu e mbyll që çështje. Jo, s'po mbyll, do të them ta më mbapur 3 ditë, tasi prokuroria. Unë them ashtu. Prandaj pra, do më thën. Se në qoftë se ndodh krimi në orën 7 dhe 7:05 ne kemi zbardhur në studion televiziv krimin. Ka raste si këto plot, për shembull. E njeh mirë ylli. Unë nuk besoj që aty të ndjerit se u bë aq vjet dhe është ajo histori shumë tragjike. Remzi Hoxhës ka shkuar i ka vënë duart në fyt Sali Berisha. Por në qoftë se ti në kryet shtetit ngren institucione ekstraligjore që nuk pyesin për ligjin, ato shpesh kalojnë në krim.
Dhe unë pse thash, lëri hipotezat, unë po them, mua kjo ngjarje, si ngjarje kronikës zezë, më duket shumë e dyshimt. Në qoftë se policia jep për gjitha këto dilema që ne mund të kemi, për gjigje shteruse, ne mbyllim sqepi. Prokuroria, jo policia, se policia nuk je përgjigje. Edhe policia s'bën asgjë. Edhe gjykata në fund. Gjykata në fund fare. Prokuroria do t'i japë përgjigje. Që mos e ngatrojmë, se po i kërkojmë llogari policisë për diçka që s'ka lidhje me policinë. Kur ne marrim nga, kur marrim nga shteti ynë përgjigje shteruse, që institucionet na japin besim se zbardhin një çështje, ne nuk shkojmë as ke Sali Berisha, as ke Edi Rama. Po kur udhëj Sali Berisha i parë, 92-96, Edi Rama i 4, që i kanë institucionet personalizuara dhe të politizuara, pa dyshim, faj shkon ke i pari. Pra, në qofë se mua kjo të qështje më zbardhet, në qofë se mua a i dëshmitari remi të qështjes babale, Fredali Zoti, që e nëzirnin nga brekët drejtorët e policisë dhe e përdornin si donin, në qofë se raste si a i Elbasanit që ta përmënda, pra, raste si kush ishte ai, i harrova emrin, indieri, adoleshenti që u vra dhe policia donte të fshehte. Klodian Rasha. Pra, kur kemi këtë lloj policie që më shumë se zbardhjen e krimit tenton manipulimin e provave për krimin, unë kam drejt ta çoj dyshimin tim der kujtua. Patjetër. Bile dikush më shkruan. Patjetër. Mund të dyshohet edhe në një kënd tjetër thotë. Që këta njerëz janë sot e kanë kënder një minutë, po ta mbaroj lutem edhe duke folur. E kanë kënder sot te vendi filan te bryli këtu e gjitha. Dhe këta mund të shfryzohen sot nga filani. Thash kanë lekë. Do flas tani Belindi për të mbyllur, për të krijuar një situatë. Për të hequr vëmendjen nga Pushati tha diçka. Ai vetë mund të jap dhënë koment. Po janë kanë të drejtë të mbash dyshim. Ti krimi nuk i heqim dot elementin që ky zotnia është për shkak të detyrës. Dhe avokati lideri të opozitës. Po mirë, më dakord, patjetër. Tani vetëm një sekond. Nuk e heqim dot. Pra ne duhet mbajmë. Doshte s'ka lidhje. Atëre. Për të heqë nuk e heqim. Ne duhet mbajmë dyshimin patjetër. Por ama ne kemi për detyrë edhe të themi se si mund të gjykojmë për të ngjarje. Pra të marrim disa elemente dhe themi si mund të analizohet. Ti themi edhe dyshimet. Kurse nëse flasim vetëm për dyshimet dhe flasim vetëm për hipotezë, ne mund të harrojmë vërtet diçka të vërtetë, sepse ka një gjë prit. Asht. Ka pasur disa ngjarje për shembull që nuk kanë lidhje me politikën, të cilët janë çuditshme edhe për mua. Fëmijët që vrasin baban, që s'po merret vesh sepse nëna që het tre fëmijët, pra po që puna këtu për njerëz të çmendur dhe për ngjarje që nuk i shpjegojnë dot ka sa duash. Në Shqipëri nuk është kjo. Pra e vetë gjë anomali. Proces, dhe them që duhet jemi të hapur, duhet jemi kritik, duhet kërkojmë llogari, por ama do dim të proces është ky. Për pak çaste. Prandaj un shtova, pasi folëm 20 minuta, kush është versioni shtetëror i ngjarjes? Nuk ka version akoma. S'ka fol prokuroria. Si s'ka fol, po policia ka dhënë. Po policia thotë kam kapur këtë gjë dhe ka bërë deklarat, dakord? Ky është për çështje prone këtë, se ne atë diskutuam. Atë diskutuam, ja ta mbaroj se edhe i fjalikam. Pra, unë thash, me që opozita e vëndit përveç këti ka edhe një hipotez tjetër, ne nuk mundet ta bëjmë si kur këte e qeshim dhe ignorojmë. Ky është një version që mund dali falso në fund, por ne duhet të analizojmë. Në qofë se mbajmë vetëm një rën linjë, atër abuzojmë. Luftë të hipotezë është kjo. Unë se besoj për shembull, unë personalisht. Unë më shumë besoj këtë që më tërguan tani, për këtë tjetrin, që kërkon të imuloj gjerat, gjendjen e vetë, dhe mund të krijojë falësi që ka hipotezë tjetër që mund ta ketë bërë velia. Që të heqë vëmendjen për çfarë? Për vëmendjen e këto gjëra sot dikush tjetër sepse këta banojnë këtu sot. Më shkruan dikush, por nuk duhet ai nuk më ka dhënë lejë për ta thënë edhe. Po ti mund ta ketë bërë edhe Netanyahu për të heqë vëmendjen nga Gaza me Izraelin. Çdo njeri ka të drejtë derisa për sa kohë. Edhe kjo është hipotezë, edhe kjo hipotezë ka ngjasa. Pra, po që puna për hipotezën, ne mund të ndajmë çdo gjë. U bën prokuroria. Ne këtë lojë po bëjmë dhe tani nuk duhet ta zgjerojmë. Po do gjë prokuroria po them unë, do t'i japim. Atëre. Atëre. Ose Amit, sepse u mendova ta sqaroj, po s'u pas në vëmendje. Akuza e prokurorisë në këtë rast është vrasje e mbetur tentativë. E mbetur tentativë. Po pra. Dhe nëse larg qoftë avokati. Nuk është, më. Son dëmtime të rënda. Larg qoftë. Edhe hum, ose hum dhe jetën, kjo është vrasje. Lërë qoftë. Me paramendim, e organizuar, e tjerë. Kjo është vrasje, tjetër. Fakti që janë më shumë se tre persona, detyrimisht i qonë ata... Grupi organizuar. E tjetra, zyrtarisht,
është cilësuar goditje në detyrë. Pra, avokati është cilësuar si zyrtar publik. Dhe këto janë gjitha veprime dhe të drejta ligjore. Kjo gjë mund të çojë në një moment edhe që çështjen ta marr spaku. Ma nuk duket çudi, madje për mua duhet ta marr spaku këtë çështje. Tjetra, që ja thash Ylli, po se kishe mendje. Thash, historia nis me ndërtimin e kullave të kompanisë Gener 2. Gener 2-shi hyn në konflikt me bashkinë. Jo. Shkojnë bëjnë proteste. Tani, ajo gjykata apelit, okay. Sepse ti e ke parë gjykundi i kryetarit të bashkisë. Oxha jemi, okay. Më shkruan dikush që tani ne nuk mund të vazhdojmë tesë tani ç'lidhje ka veli me këtë punë sot se ndërkohë mund të thonë dhe për Sorosin dhe po vazhdoj biseda kështu. Pas pra. Kjo ne ikim nga kjo. Ne pra ka proces, kjo është lidhje. Tashu në Daniau, edhe në Daniau. Kjo është lidhje se Daniau tha se jam mini Sorosi to tjetër këtu mua. Ore ka vajtë gjykata apelit, po. Ka qenë. Thuan emra tani. Velia mund të bëj shumë gjëra, po tani nuk mund të arrim në absurd. Ka lidhje te kjo po. Tani edhe kundra Velia për sot. Belin të Këllici. Ti ke dhënë Velia ja.